Për shëndetje gjithë dhe unë jam Miran Ramadoni, sot jemi musafir në rubrikën 60 sekonde që më preve. Hajde praj në kuft. Prej krejt karakterëve që ke kriju, cili e mas shumë të te? Virusi. A të pëqen fama? Deri të bëmë të pëngjes po. Komplimenti maj që detëshëm. Shumë bëdolli. Sa kilogram e ki merën mi bo? 200, po ma mërë menja që me përkushtem arrije gjithë shka. Cili është qëllimi jetës? Mi bu njerës me kesh. A je aktor, a je humorist? Autodidakt. Cili detaj të bëm për vetit të një femën? Mëroli. Mëroli. A ke menu mu bo politikan? Nëse është nevoja, për atë dhej, edhe sakrifikoj. Këngëtari që s'duhet ta ketë epitetin këngëtar. Mja nismi për me nuk mjaftojnë 60 sekunda. A beson që ka se hire? Se hire ju, vish në ashtë anifar energjie negative e zez mbretran. Cili është karakteri i ri? Miranda. A ke mendu mu kysh në një projekt në televizion? Me raste po, pasi që është fusha e njejtë. Që ata që e praktikoj edhe njëtë përdesh me më mërë me nja që ishë adaptuar në televizion. Si në pjesë trupit s'munësh me papet rashtësis? Shoket e pushtë. Kur je përshëndet me virgjerin? Para 7-8 muje. E fundit marrëdhënie seksuale? Ja, unë në kalumën.